Miqtë mi, kaluam qaste të jashtëzakonshme këtu në Odën e Gërbacit me nëntingujt e muzikës burimore Shqipe, po e përmbyllim edhe këtë vetë që po lëm pas, po e përmbyllim vitin e 2021 me shpresën që viti që po hyjmë do të na sjellë sa më shumë shëndet, fat dhe lumturi në jetë. Duke falënderuar gjithë mysafirëve, rapsodëve tanë që ishin sot këtu për të na sjellë emocione të jashtëzakonshme, e përmbyllim dhe këtë vetë me dëshirën e madhe që të kemi sa më shumë më shëndet, fat dhe lumturi në jetë. Nga stafi realizues i kanalit Medveqa sot dhe nga unë Linda ju dëshirojmë çdo gjë të mirë. Miru pafshim në vitin e ardhshëm gëzuar.